Përshëndetje të gjithëve, jam Juli, kjo është Laura, gjia më e shtrenjtë që kam bler, literalisht edhe kështu, po, nejse, marifet është, do më dhe nështë objekt, por ideja është që kur u thonë me Laurën, që është kjo gjia këtu, në gjithë Europën duhet vende për parkim, edhe mirë është që mos paguash për parkim, sepse mund paguash sot 5 euro, 10 euro që rëndë si ka, por duhet i paguash ditë për ditë, edhe kur u thonë 6 muaj resht, është që ke vështirë që të dalin lekët. Kështu që unë kam vendosur mos paguaj asnjëherë për parkim, të paktën me Laurën. Edhe mënyra se si mos paguash deti për parkim është kjo, që t'ua them që mos më thoni që unë mba sekretet. Ekziston tani një aplikacion që quhet Parking for Night, Parking for me numër 4 dhe Night, ku njerëz të ndryshëm, për shembull unë që udhtoj, vendos pikën nëse gjetën parking falas këtu, edhe të tjerë vënë shikojnë edhe ata mund të lënë me 1 deri në 5 hyje. Për shembull, për këtë vendi këtu, unë gjeta një u futa në hartë, gjeta një vend diku atje që paguhej me 5 kuna ora, që i bie rreth 70 cent ora, e thash po ta lë 24 orë, i bie çik si shumë, e kupton? Kështu që i bie ja 15 euro sa i bie, 17 euro, 16. Edhe gjeta këtë vendi këtu që është falas, që ka parkuar dai tipi atje, po e parkoj dhe unë. Edhe është falas, e shikon atje që është falas, kishte diku rreth 4 hyje, njëri thoshte domethënë që ka çik zhurmë atje, se mund të lënë komente njerëzit, ka çik zhurmë që kalojnë makinat. Njëri thoshte që nuk ka ujë të pishëm afër, po unë gjeta atë vendin tjetër atje, është ai supermarketi, është ajo benzinatua që quhet Ina. E i përshëndesim se çdo Ina ka, të paktën në Kroaci, ka ujë falas për kamperat. Po këtë aplikacionin nuk është e thënë ta përdorësh vetëm për kamperat, mund ta përdorësh edhe për makinën tënde. Për shembull, kam parë për Tiranën, s'kishte asnjë vend që të lije kamperin afër. Mund ta lije larg, mund ta lije diku në Farkë, njërën tjetër, po afër nuk kishte. Edhe ti kur u thon mund t'i biesh tër qytetit Vërdall ta kërkosh, ose mund të paguash, normale, po ditë për ditë një herë e paguan. E kemi marrë vesh, do një herë paguan dhe hotel dhe njërën dhe tjetrën për 2 ditë kur vete. Po kur u thon 6 muaj është çike vështirë paguash gjithmonë. Kështu që më mirë mos paguash fare. Edhe mënyra më mirë si ta lësh, ose ta lësh sa më lart, ta lësh diku në një fshat, po prap nuk i dihet. Kurse ta lësh afër qytetit, sidomos në një qytet të madh, siç ka bërë në Oslo, në Bukuresht, s'dia ku ta lija, se që çdo vend me lek. Në edhe gjeta një cep rrugë ashtu që ikte majtas, tak atje në Bukuresht, edhe e lash fiks atje ku ishin rreth 20 makina të tjera. Tak e fut atje lash një 2-3 ditë atje. Edhe në Oslo e lash në një kthes tjetër, edhe në Vilnius e lash në mes të disa pallateve, në mes të disa shtëpive, siç e lash në Nikshish para ca ditësh, edhe është gjë që të ndihmon. Këto, ky është Park for Night, është falas, është aplikacion që mund të paktën në Android mund ta zbresësh. Edhe ka dhe premium, po të blesh një rëndjetë, po ne si blejmë këto gjëra se ç'na duhen ti blejmë. E kupton? Nuk është se po i bëj reklam, po them që është një aplikacion i nevojshëm për të udhëtuar. Qoftë dhe po udhëton me makinë, ose ti mund ta bësh nga Gjermania në Shqipëri për 3 ditë me makinë, do të ndalosh diku dhe s'do të jesh në mes karburantit, se do të shosh në një qytet për pak. Shish makinë interesante, ajo është dhe manushaqe. Unë s'di shumë nga makinat, po mund duke interesante. Na bën zhurmë të pak. Interesante është, mund bëj miliona lek. Po si kam perim këtu, që dhe flë, dhe lahesh, edhe ka kuzhin, edhe ka 6 krevate, 2 dopjo, 2 tek, edhe mund vesh në gjithë botën, pa e vrarë mëndjen, pa paguar për parkim, pa paguar për shumë gjera, se buk do paguash, makarona do paguash, për makarona ka në Shqipri, nuk ka, këshu që si a kemi zilin makinave të botës, pavarësisht se kanë me miliona. Park for Night quhet. Bëfshi qef, kalofshi sa më bukur dhe shihemi në episodin e radhës.